Abdullah Hoti ka një marrë me ankesa akuza. Ato nga shefi grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës shkojnë në adresë të kryeministrit Ramush Haradinaj. Ky fundi që të mërkurën prezentoi raportin 100 ditor të punës në krye të qeverisë, sipas Hotit e çaj shtetin në izolim me politikat e tij. Raporti është i dobët, i shkruar keq, i pasakt. 90% detyrave që janë raportuar në këtë raport janë fakt të kryera në qeverinë e kaluar. I pari deputetëve të LDK-s thotë se ekzekutivi po dështon edhe në përmbushjen e objektivave që ai quan interes të lartë, siç është heqja vizave për kosovarët, mos themelimi i ushtrisë për Sivjet, si dhe emërimi i mbi 60 zëvendësministrave. Ushtria rrezon që ka qenë premtim elektoral që do të merren hapa konkret në drejtim të themelimit të ushtrisë, nuk është përcjell me buxhet për vitin 2018 dhe vitet e ardhshme. Sa i përket vizave, është mashtrimi tjetër i radhës për puna tjetër e madhe që as nuk është tentu të ndërmerret në një hap për konkret, për kundra si situata ka degradu. Kur e tha se Kosova do t'i kishte punët fort më mirë, po mos ta kishte Ramush Haradina në kryeministër, ish ministri financave usul me kritika ndaj presidentit Hashim Thaçi. Për LDK-ja duket se është ndarë mbi idenë që deputetet e kësaj partie të bojkotojnë të premtën fjalimin e presidentit të Kosovës në kuvend. Presidenti Thaçi nuk e ka luajtur rolin unifikus gjatë vitit 2017 që i kërkon kushtetutë. A do të ndani vesh nesër? Nga kjo konferencë, Abdullah Hoti e quajti skandaloze deklarimin një ditë më parë të nënkryetarit të OVL UÇK-s Nasim Haradinaj, i cili ka thënë se nuk është punë e madhe që janë vrarë pas lufteve primtar të LDK-s. Nga ky deklarim, Hoti bëri thirrje që të distancohen institucionet, por edhe shoqatat e dala nga lufta UÇK-s.